Ministra duhet me qenë, ministrat profesional duhet me qenë, ministri duhet me qenë profesional. 6 buxhete zoti Kurti i ka kalu. 7. 7. A 20 miliard. A janë gati 20 miliard? Lind pyetja tash. Lind pyetja. Çka ki bo me 20 miliard euro? Ku janë, se një gam shumica e popullit menojnë, sinqerisht po të them, kam njerë familjar që më shkruan, thot, i ka të rujt në paret, ky i ka rujt. Po nuk ruën parët, o të thafshin kratë si ka, se ti kish pas të rujt, ne, unë e kisha puth në ballë, se unë të Albin Kurti. Po s'janë parët, e s'janë as rrugët, e s'janë as kur qkofiq, as janë. Bizneset janë kolaps. Nëse ti don me bon sot një marrëveshje me marketing, me i biznes, thot hajde merr bloka. Se s'ka pare. 250 milion euro është importu rrymë. Mos Nëse mundem shkurt, e fundit. Gjitha këto tema për me u trajtu, na duhet me te i kalu situatën cilën jemi. Sakt. E problemi është që na kemi mbet me një situatë ngërçit politik. Albini duhet me te i kalu. Nuk na len me diskutu për temat jetike të kësaj shoqënie. Me qëllim u Pra që është në interes politikanëve. Ky qëllim Edhe që kjo është në interes politikanëve. Është shumë e qartë. Për me s'u Mirë po, marrë me tema. në anën tjetër, është gjithashtu e qartë që vetëm politikanët mundën me e te i kalu këtë situatë. E krejt kjo a di për Vetëm ata e kanë mandatin me na nxjerr prej kësaj situate. Krejt Edhe na duhet me kërku prej secilit prej tyre. Sakt. Me e dhon kontributin e vet për me dal prej kësaj. Krejt kjo bëhet për një problem. S'ka Për me i trajtu çështjet e rrymës, guxim sigurisë, drejtësisë. politik, në gjo Na mi duhet me kontakt. pas një qeveri legjitime të zgjedhur prej kuvendit.